Tani. Po çfarë po mendon, domethënë për vizitën e Glauk Konjufcës tash që do ta bëjë te krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës? Mirë që mendon me shku, po këta e bën më tepër se reklamë para qytetarëve të cilët nuk e kuptojnë politikën. Ate, jam i bindur që s'e pranojnë. Të isha unë s'e kisha pranu. Pse? Jo. Të dhe djes le, kriminel, vrasë, të gjithë të sëtë, të ta qka, po donë marrë me më po, unë s'i kum pranu edhe ej, unë i kum largu edhe të familjes time pi shpis, kur kum kam folë, dhe ke gabim e kimi. Po unë s'e kum ndëgju kërkan. Të me ndëgju, me pa ndëgju, babën tem, nënën teme, ata s'kan ditë hiç për, për veprët teme. Edhe vllaznia mi, Sot shpeshherë ankohen ta kemi pa sherrin se kemi vujt shumë sherrit. Jo, sherri jem s'ke vujt, po ke vujt sherri i lirisë, ke vujt sherri i robnisë, ke vujt sherri që ke qenë nën thundën e shkijeve, dhe prandaj në pamundësi ti mu ballafaqu me Serbinë, po, po, po hin në konflikt me mua si vëlla. E vërtet, shumë e vërtet. Por këtu është problemi. Ne nuk kemi problem me Hashim Thaçin, as me PDK-n, as me.